Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Receta me sot, heqë dhjamin nga barku, kofshët dhe krahët, do befasoheni. Soda e bukës ka përfitimet të shumë ta në shëndet. Këtu ju mund të zbuloni se si të përshpejtoni procesin e humbjes të peshës për të arritur qëllimin tuaj edhe më shpejt. Nuk është e vështirë, sekreti është që të përfshini pak sot buke në djetën tuaj. Ja, këtu është një recet e le që mund të avini në zbatim që nga kë moment. Sot buke me lëng limoni Përbërësit janë një e dyta filxan qaj me ujë. Një lukë qaj me sot, një e dyta, fil qaj me limon. Udhëzime, kjo është shumë e letë për të përgatitur. Merni një gotuhi dhe pastaj, vendosni pak sot në të. Trazojni mirë dheri sa soda të tretet plotëstisht dhe më pas shtoni lëngu në limonit. Pjeni qdo ditë 20 minuta pare se të konsumoni mëngjesin. Dieta me kumbullat të thata që po bën nami E shpejt efektive dhe mbi të gjitha, as pak e vërshtirë për të mbajtur. Dieta një javore, kumbullave të thata, është pikërisht ajo që ju duhet, në shtatorë për të pastruar organizmin, por edhe për të hequr ujrat e tepërta. është një shumë e thjesht dhe rezultati është i dukshëme një herë sigurisht që asë një djetë nuk premton mrekulli. prandaj nëse e kombinoni me aktivitet fizik dhe pyrjen e 8 gotave ujë në dit, do të rëzoni shumë shpejt 2-3 kg brënda 7 ditëve. Kumbullat e thata janë një dhurat të qmuar për organismin, luftojnë kapsëllëkun, parendalojnë infekcionet e ndryshme, falë për bërzve me veti antibakteriale dhe antiinflamatore, mbrojnë trurin nga veprimi radikaleve të lira, ndikojnë në parendalimin e sëmundjeve kronike, stikur se janë sëmundjet kardiovaskulare, ndihmojnë në trajtimin e diabetit të tipit të dy, ullin kolesterolin e keq në gjake të tjerë, mirë po studimet të ndryshme, kanë përvuar se kumbullat e thata ndihmojnë gjithashtu. Në rënjën nga pesha, kjo është edhe arsueja përse duhet i përfshini në regjimin të uaj shqimor. Kjo djetë këshilohet që të ndiqet për një jadhë, bëhet fjalë për një menu të pandryshueshme, edhe pse keni mundësi që ta kombinoni duke zgjedhur një dit peshk dhe një dit mish të bardhë pule. Mëngjesi, një gotë me ujtë të vakë dhe limon, gjashtë kumbulla të thata, dhjetë kokra fruta të thata. Nuk këshilohen kikirik dhe bajamet e kripura. Vakti para drekës, një mollë jeshile dhe gjashtë fruta të thata. Dreka, një vezde zjerë, 150 gramë, Mish i bardh, pule ose pesh Gjithmoni gatuar në avull 50 gram djath pa indyr dhe 3 kumbullat të thata Zemra Një molje shile dhe 3 kumbullat të thata Darka Një gotë gotkost Një molje shile dhe 6 kumbullat të thata Pini këtë përzirje për para gjumi dhe dhjami i barku do të shkri për djetor Jo vetëm personat mbi pesh por edhe njërzdi që pesha ideale u lëviz, vetëm me disa kilogram, janë të vetë dishëm se sa e vështirë është që të vishë në form dhe të eliminosh kilogramët e tepërt. Pjesa më e vështirë e trupit për të tonifikuar është ajo e barkut dhe e kofshëve, pasi në këto zona, indyra akumulohet shumë lejt dhe kërkon shumë kohë të shkrihet. Duke ditur këtë shqetësim, ne do t'ju japim formullën e lëngut që eliminon në mënyrë efektive brënda një kohë e rekord dhjetor. Rreth një orë parës të të shkoni në shtratë për zdini, majdanoz, lëngu në një limoni, dy luk uthull, kanel një luk qaj, gjengjefil. Konsumoni për para gjumit dhe në mëngjes jo vetëm që do të ndjeni më të letë, por organizmi do të jeti pastruar nga toksinat. Sa herë ju ka ndodhur që ti keni premtuar vetes dhe do të ndryshoni një gjithka, si do mos në qoftës të jeni të vendosur të shpëtoni një herë e mirë nga kilogramët e tepërt. Mirë po, premtimet janë bërë për të mbajtur dhe jo për të thyër që në ditët e para. Kështu që në qoftës të nuk jeni endë gati për të marrë me palestër, apo njësër një regjim të mirë detoksikues, mund të bëni ndryshimin e parë duke pyrë këto dy pije. Jo vetëm që do të rizë gjojnë trupin, por do të ndihmojnë të tretni më lejt dhe të mbroni organizmin nga veprimi radikaleve të lira dhe të qelmonja të nga agentët kimik. Ja për qëfar bëhet fjalë. Pia e parë, Merë një një vazë qelqi dhe shtoni 2 kg litra uj. Shtoni një limon brënda. Shtoni një kastravec të grirë me rende. Mosaroni të fust një një rëndë gjingëri. Shtoni 10 g gjethë mente. Futë një pje në frigorifer për 5-10 orë. Shumë djetologë konsiderojnë gjingërin si produkti më efektiv për të rëzuar sa më shpejt kilogramët e tepërt i kombinuar me limonin, stimulojnë aktivitetin e veshkave, heqin lëngjet e te për të nga trupi, eliminojnë toksina dhe regulojnë tretjen. Pia e dytë, mbushni një gotë me ujë ambienti, shtoni një lukë qaj mjaltë, më pas shtoni një lukë qaj me kanel dhe përzjeni të gjitha bashkë, njëse një ditën me një gotë nga kjo pije dhe ndryshimet, do të ndodhin më shpet nga që pristni. Kanela, ull nivelin e lartë të sheqerit në gjak, lehtëson tretin dhe përmirëson metabolizmin. Pia që duhet të konsumoni para se të flini për të digur djami në bark, zakonisht një ndyra mblidhe dhe fillon të akumulojt në bark, të gjithë në një pik të jetës të tyre kanë fituar pesh dhe kanë qënë duke kërkuar për dieta ose për mënyra për të dopsuar. Trupe yn ka organet të shumta që meren me pastrimin, midis tyre janë në zorët, veshkat, mëshkrit dhe mëlqia, por egzistojnë elemente që janë duke penguar punën normalet të tyre dhe kjo më pas rezulton në një grumbullim të dhjamit në piesën e stomakut dhe fundit të barkut. Konsumojni këtë pije pare se të flini dhe do të vini re rezultate pozitive në heqen e djamit në bark. Shumë njërës nuk i kushtojnë vëmëndje asaj që janë duke ngrën. Nuk duhet haruar kur se si, se ushqimi është një nga pjesët më kryesore të shëndetit tonë. Kjo pje kombinon përbërës që kanë jo vetën veti dietike dhe dopsimi por edhe përbërës të cilën ndikojnë në forcimin e sistemit imunitar, rritje të metabolizmi dhe pastrim të të gjithë trupit nga toksina që shkaktojnë jo pak dëme në trup. Përbërësit bërësit e kërkuar janë një e treta e e nës me uj, një rëjnë gjengje fili, një kastravec, një tuf majdenost, gjusë më limoni. Sita përgatisni Lajeni mirë kastravecin, majdanozni dhe gjenge filin. Coptojni imët majdanozin dheri sa të formohet një lukë plot dhe pjesën tjetër, ruajni për më vonë. Prijeni kastravecin në copa të vogla, vendoseni të gjithë përbërsit në një shtrydhëse dheri sa të përzien më mirë. Nëse dëshironi mund të shtoni pak mjaltë për ëmbëllësim konsumojni këtë pije para se të flini. Do të vini re se do të ndiheni më energjik dhe se barku juaj do të bjerë në pak javë. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e pa të vidion tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.